Reshet e shiut vijojnë të krijojnë probleme në Durrës. Kjo ka rezultuar edhe mbrëmjen e smërkurës, ku në të gjitha segmentet rrugore, uji ka vërshuar duke krijuar vështirësi në qarkullimin e automjeteve, por edhe të kombësorëve. Ndërkohë, gjurmët e shirave të rrëmbyeshëm janë të freskëta, veçanërisht në lagjet periferike të qytetit. Përmbytja e banesave duket se është ndryruar në normalitet për banorët e këtyre zonave. Në lagjen numër 17, prania e ujit vihet re si në rrugë edhe në banesa. Banorët e lidhin këtë situatë me kanalin që përshkon zonën. Sipas tyre, punimet që kryen ku përfshihen edhe rrugët lënë për të dëshëruar, ndërsa e njëjta gjendje është prej 20 vitesh. Banorët tregojnë se premtimet nuk kanë munguar, por deri tani zgjidhje s'ka. Problemi më i madh është ora poshtë. Higa poshtë është e vogël. Prandaj, po të hiqet ajo, nuk do ketë ujë këto. Probleme kemi bërë 100 herë, po nuk në ujët e zeza futën to. Komplet. Ka probleme për shtëpinë? Për ujtë e zezë kemi probleme vetëm më dhaja. Komplet, fotë të ujnë të bacion të shi, hadet që këmë këshpja ime të shi, ka 50 cm ujë. Se vje ujë më rapsh. Sa vite ka që është këj problem? 20 vjetë. Dhe nuk është zgjidhu? Ja, asë nuk zgjidhet. Pse nuk zgjidhet? Nuk zgjidhet se së punën. Po të punësh, dhe zgjidhet. Nuk punë kush, nuk ka. Zgjidhje dhe kërkojmë, po kush na zgjidh? Po ju premtojmë për fushën. Premtime ka sa dush, po punë s'ka. Zakonisht ja mëra mëra ja ki. Kurse para tre javë, kjo më të shky zdilë ma se jasë me. Po pse për më pyten? Po për më dhe se kjo rruga kryesore o ngritë shumë. Edhe ja tjo ngritë edhe më lidhët ure tu, s'ka një. Po kanali përbën problem për këtë fakt? Po kanali po blokuat që... Kanali e bihujtë në se është i blokurë. Se këta tubë në vëndë vogëllë, tani. Cila është zgjidhja si pas jush? Tani, kjo nuk u bën me inxhinier këto, ja këto i salimet e këtyre, nuk u bën me inxhinier, u bën me kohën time, që unë të të klasë shkohë. Po dhe kanali dhe rruga, ma sa na i e dyta kom pas me gojën, sa pas që puna duhet fillu që në ngusht, pëse thonë ataj? Në ndori behar, të tori behar, në fillu më të një shqit. Sa vite ka kjo problem? Po që sa kam ardhëm, tu kam shtë... që në 2005-ën këtë zanat të gjithë. Pra vazhdo, nuk zidhet? Ja, shu kemi pas, ja. Ditët në vijim, si pas parashikimit të meteorologëve, do t'jenë të shoqëruara me reshje intensive shiu, çka do të thotë që banorët e lagjeve periferike të qytetit do të vazhdojnë të përballen me këtë problem, praninë e ujit në banesa.